Zotë Nesho, duke referuar përgjigjes së kolegut Kasapi, me sa duke të gjithë jemi të përqendruar këto kohë te rimarrja e territoreve, humbja e territoreve, por mos ndoshta Rusia ka pasur një tjetër qëllim, dramën, atë që e gjithë bota e ka parë përmes mediave ndërkombëtare. A fitoi në këtë front? Jo, sigurisht nuk fitoi, po më lejo të them që e kam ndjekur me interes zotin Kasapi, jo vetëm në këtë vizit që ka bërë në Ukrainë, po edhe në konfliktin midis Izraelit dhe Hamasit, dhe vërtet ka raportuar në mënyrë të shkëlqyer, gjë që ndihemi që edhe shtypin shqiptar është prezent në të gjitha këto raste. Së pari, së dyti, mendoj që Ukraina e vazhdon këtë luftë, sepse është një luftë për jeta vdekje për Ukraina. Nuk është një luftë vetëm për teritore për Rusin, por është sidomos nga ana strategjike dominimin që ajo kërkon të bëjë në detin e zi. Kjo është diçka tepër primare. Së dyti, të largojë Ukrainën nga qënja si një antare e NATO-s, për arsye se quan si vënd strategjik për tëllësin strategjike që Rusia gjithmonë e quan që kufiri saj nuk mund të mbrojt, pa mbrojtur Ukrainën edhe stepat e saj. Së treti, çështja e Ukrainës është çështja në themel për të ulur tryezën e madhe të bisedime me perëndimin për të gjetur një zgjidhje të re për arkitekturën e sigurisë europiane dhe zonat e saj të influencës. Prandaj, Ukraina është vetëm fillimi, është diçka për cilën Rusia kërkon me çdo mënyrë që ta fitojë këtë luftë. Por a mund ta fitojë këtë luftë? Duke që gjithë qëllimi i perëndimit është që ta bllokojë Rusin. Do të thënë që kjo luftë mos ketë fitues, që kjo luftë do të ketë një zgjidhje dhe kjo zgjidhje do të jetë në tavolinën e bisedimeve si gjithë luftrat e tjera, por kërkohet nga perëndime që Rusia të mos marrë atë që kërkon, të mos lejoj që vetë cari Rusis së re, Putini, do më thënë të kërkoj dhe nazifikimin e Ukrajinës, do më thënë goditje në gjithë grupit të udhëheqës që ka, të institucioneve të saj, të kapi kishën e Ukrajinës dhe shumë institucionet të tjera, në një rast të tjilë që të regon ambicjet e Rusisë për të rikrijuar Euroazin. Kjo është ajo synimi i Rusisë dhe këtë kërkon të bëjmë me çdo çmim. Nga ana tjetër, perëndimi duke që nuk është tepër i unifikuar, për arsye se ka mendime të tjera, sidomos midis forcave republikane që po argëtojnë shumë mjete, fonde për të ndihmuar Ukrainën, kur mund të gjendet një zgjidhje tjetër alternative.